Të gjithëve, mirë se vini në edicionin e orës 15 këtu në Top Channel, shohim zhvillimet kryesore. 1.4 milion shtetas shqiptar të pajisur me pashaporta duhet që brenda 6 muajve të marrin dokumentat e reja, sepse pashaportat e tyre po skadojnë së bashku me kartat e identitetit. Por emigrantët, aplikimi bëhet pranë ambasadave dhe konsulatave. Më 31 dhjetor është shpallur gara për dhënien me koncesion të termocentralit të Vlorës. Për këtë impiant u investuan $130 milion dhe ai nuk u vu në punë asnjë ditë. Tani kërkohen edhe 58 milion euro investime nga privatët për ta rivënë në punë për prodhimin e energjisë elektrike. Moti shumë i ftohtë me temperatura deri në -14 gradë Celsius paralajmërohet të përfshijë gjithë territorin e Shqipërisë. Ngrica do ketë edhe në zonat bregdetare, ndërsa rreshjet e Dëborës që sot kanë mbuluar juglindjen dhe verilindjen e vendit. Sinoptikanët thonë se temperaturat nisin të rriten të hënën që vjen. Në vitin 2004, një përplasje me armë mes disa grabitësish dhe forcave të rendit përfundoi me vrasjen e një polici dhe plagosjen shumë rënd të kolegut të tij. Resmi Hasan Papaj pas plagosjes u paralizua dhe nuk mund të ecë, por ai nuk është thyer dhe vijon punën në policinë rrugore të Tiranës vullnetarisht. $1.4 milion shtetas shqiptar të pajisur me pashaporta duhet që brenda 6 muajve të marrin dokumentat e reja, sepse pashaportat e tyre po skadojnë së bashku me kartat e identitetit. Për emigrantët, aplikimi bëhet pranë ambasadave dhe konsulatave. Juli Ristani bisedoi me drejtuesit e Ministrisë së Brendshme, të cilët shpjegojnë si duhet të veprohet. Viti 2019 sapo ka nisur dhe Ministria e Brendshme u bën thirrje shtetasve shqiptar që të verifikojnë dokumentat e identifikimit, pasi sipas këtij dikasteri janë gati 1,5 milion karta identiteti dhe pasaporta biometrike, këto të fundit më të pakta në numër, të cilat skadojnë deri në qershor të 2019-s, muaj kur dhe mbahen zgjedhjet vendore në Republikën e Shqipërisë. 1.4 milion karta dhe pasaporta janë të shtetasve shqiptar që jetojnë në Shqipëri dhe jashtë saj. Riaplikimi për kartë identiteti dhe pasaport mund të bëhet duke filluar që nga janari 2019 dhe sa më shpejt aq më mirë për të shmangur radhët e gjata dhe konfuzionin. Si procedon një qytetar të cilit i skadon karta identiteti tani së shpejti? Mua për shembull më skadon karta në mars të 2019-s. Pasi të pajisemi me kuponin në zyrat postare, duhet të paraqitemi direkt te zyrat e shërbimit aleat, të cilat gjenden në një sit administrative. Çfarë hapash ndihjen për të nxjerrë një pasaport të re biometrike? Paraqiten në komisariatin e policisë në njësinë administrative ku ata banojnë, bashkë me 2 foto dhe me dokumentin e vjetër, sigurisht mbasi ka prerë dhe kuponin në zyrat e shërbimit postar. Sipas Ministrisë së Brendshme, janë mbi 3,5 milionë shtetas shqiptar me të drejtë vote brenda dhe jashtë vendit. Emigrantët nuk kanë nevojë të vinë në Shqipëri për të pajisur me dokumentet e reja. Besoj edhe me konsulatën, pra me shërbimin e ri konsullor, riaplikimi është i lehtë tashmë edhe për emigrantët shqiptar. Një kupon për letër njoftim kushton 15.000 lekë të vjetra, ndërsa për pasaportën është 75.000 lekë të vjetra. Ministria e Brendshme ka nisur tashmë fushatën e sensibilizimit për shtetasit shqiptar, duke shpërndarë të gjitha informacionet e duhura në përzyrat që pajisin qytetarët me këto 2 dokumenta të rëndësishme, kartën e identitetit dhe pasaportën biometrike. Për Top Channel, Juli Ristani. Më 31 dhjetor është shpallur gara për dhënien me koncesion të termocentralit të Vlorës. Për këtë impiant u investuan $130 milion dhe ai nuk u vu në punë asnjë ditë. Tani kërkohen edhe 58 milion euro investime nga privatët për ta rivënë në punë impiantin për prodhimin e energjisë elektrike. Termocentrali i Vlorës, investimi që u kushtoi taksapaguesve $130 milion, por që nuk u vu asnjëherë në punë, do t'jepet me koncesion tek privatët. Ministria e Energjisë ka hapur në datën 31 dhjetor zyrtarisht procedurat për të dhënë me koncesion për 20 vjet termocentralin, i cili ka një fuqi të instaluar prej 97 megavatësh. Sipas dokumentave të shpallura në faqen e Agjencisë së Prokurimeve Publike, privati do të investojë 58 milion euro për të riparuar defektet e termocentralit, si edhe për të ndryshuar sistemin e prodhimit të energjisë
nga naftë që është aktualisht në gaz për të ulur kostot. Dhënia me koncesion nënkupton që pronësia e tecit të Vlorës do t'i mbetet shtetit. Kompania fituese do të ketë drejtën e shfrytëzimit të termocentralit për 20 vjet, duke prodhuar energji dhe duke e shitur atë në shtet ose në treg të lirë. Në dokumentat paraprake të tenderit, Ministria nuk ka marrë përsipër blerjen e energjisë që do të prodhoj privati nga teci. Por burime nga kjo ministri thonë se fillimisht do të priten ofertat dhe në bazë të tyre do të negociohen kushtet më të përshtatshme. Termocentrali i Vlorës lindi si një ide e Bankës Botërore, e cila organizoi edhe procedurat e tenderit. Vepra u ndërtua nga një kompani italiane e quajtur Tecnimonti, e cila u pagua $130 milion, por dorëzoi një termocentral jo funksional dhe defektoz, që nga përfundimi në vitin 2011 teci i Vlorës ka qenë në konservim, pa prodhuar asnjë ditë energji elektrike, për shkak të defekteve dhe kostos të lartë të prodhimit me naftë. Pushimet e festave mbaruan dhe politika i rikthehet konfliktualitetit të saj. Më 7 janar studentët do kthehen në protest, por kjo nuk është sfida e vetme. Qeveria ka nisur të plotësojë disa nga kërkesat thelbësore të tyre, por ndërsa koha kalon, një tjetër sfidë po afron. Zgjedhjet lokale, të cilat për shkak të mosmarrveshjeve mes pozitës dhe opozitës, rrezikojnë të bëhen pa kryer më parë reformën zgjedhore. Viti i vjetër i la rrugën të riu duke kthyer faqe, por për klasën politike 2019 vjen me halle të vjetra. Kryeministri Edi Rama betejën e parë nuk e ka me kundërshtarin politik, por me studentët, të cilët më datë 7 janar kanë paralajmëruar rinisjen e protestave. Ju jeni aleat të mi, ju nuk jeni aleat të Lulit, ju nuk jeni aleat të Monikës, ju nuk jeni aleat të komshinëve, ju jeni aleatët e mi dhe unë jam aleati juaj. Kabineti qeveritar këtë vit vjen i rifreskuar, por një përgjigje pritet dhe nga Ilir Meta president për 8 pyetje të reja dhe një zëvendës kryeministër të ri. Presidenti për refuzim u vendos me Sandër Leshajn. Në presidencë mbizotron heshtja, ndërsa për opozitën mosdekretimi nga ana e Metës do të ishte i bazuar së paku për ministrin e jashtëm. Por mazhoranca nuk e ka me nxitim ndërkimin e kërkesës për dekretim përsa kohë sesioni i ri parlamentar nis më 21 janar, ku me shumë gjas opozita do të vendosë të rikthehet apo jo bojkotit parlamentar, pas refuzimit të nismës së saj për vetingun në politik. Jashtë parlamentit, betejë do të vazhdojë. Ky është misioni më i rëndësishëm që Partia Demokratike që opozita kanë sot, të jenë krahët qytetarëve e të prinë protestës qytetare për ta sprapsur dhe mposhtur të keqen, për t'i hapur rrugën Shqipërisë së shpresës. Me zgjedhjet lokale në Prag, atsari i këtij viti do të ndihet më shumë mes dy kampeve politike. Dështimi i reformës zgjedhore dhe votimit elektronik do të ndezë më shumë tensionin politik. Opozita ka kërkuar zgjedhjet e parakohshme dhe vendore në një ditë, një kërkesë që mazhoranca deri më tani e ka injoruar. Klima e zgjedhjeve të qershorit pritet të reflektohet edhe në përgjigjen që Shqipëria pret nga Brukseli për hapjen ose jo të negociatave. Rumania, e cila mori presidencën e radhës së BE-s, e ka shprehur hapur se do të jetë një avokate e fortë e antarësimit të Shqipërisë, por verdikti përfundimtar i takon vendeve anëtare, të cilat kanë kërkuar rezultate të prekshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si dhe ngritjen e SPAK-u dhe Byros Kombëtare të Hetimit, të cilat edhe pse kanë kaluar 3 vite nga miratimi me konsensus i reformës në drejtësi, nuk janë ngritur ende. Për zgjedhjet e 2017 u fol shumë për mënyrën se si do të bëhet transparenca e financimeve, por ndërsa po afrojnë zgjedhjet e tjera, një dosje po flen në arkivat e gjykatës së lartë dhe nuk po shqyrtohet. Ndjekim Anila Hoxha. Në qershor 2019 do të mbahen zgjedhjet vendore, por për shoqërinë civile nuk është mbyllur ende gjyqësisht kapitulli i zgjedhjeve të kaluara, përsa i takon transparencës së 3 partive kryesore. Sipas Institutit Shqiptar të Shkencave, shpenzimet e partive në fushatat elektorale të 2015-s, si dhe donatorët mbeten ende enigm, sepse gjykatat në vend nuk ja kanë dalë mban të japin një vendim përfundimtar, me argumentin se dosja ka mbetur në arkivat e gjykatës së lartë. AIS i është drejtuar gjykatës së Strasburgut, duke kërkuar gjykimin në themel. Ky proces gjyqësor ka pësuar mjaftueshëm zvarritje dhe pas 3 vjetësh procesi është për rekurs në gjykatën e lartë. Në momentin që ne nuk kemi një gjykatë të lartë funksionale, kjo pasi disa anëtarë të saj janë goditur nga procesi i verifikimit i vettingut, dhe po kështu nuk kemi asnjë gjykatë kushtetuese e cilat na garantoj shqyrtim përfundimtar të çështjes ku ne jemi palë dhe kemi ngritur pretendimet dhe presim një vendim gjyqësor,
ne mendojmë që jemi në rastin kur palve, dhe në këtë rast pala jemi ne, organizata AIS, i është shkelur e drejta e parashikuar në një 6 të Konventës Europiane për të drejtat e njeriut, që është e drejta e palve për një proces gjyqësor me afate dhe një koshtrirje të arsyeshme. Përveç gjykimit brenda afatit, kërkesa e dytë për gjykim në themel është dorëzuar në muajin nëntor 2018, atëherë kur u kuptua qartë se nga vetingu, gjykatës së lartë i mbetën vetëm 4 antar, ndërsa kushtetueses vetëm 1 antar. Në mungesë të gjykatës kushtetuese dhe në paqartësi se kur do të jenë funksionale këto dy gjykata ose këto dy nivele të sistemit gjyqësor në Republikën e Shqipërisë, këtë proces gjyqësor që ne kemi ngritur dhe tashmë është pezull, pra është pending, është i mbetur, të kërkojmë ta gjykojë në themel Gjykata Europiane të Drejtave të Njerëzit. I kërkon gjykatës të shprehet kundër 3 palëve që janë 3 partitë kryesore politike në vend: Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Unë mendoj që Gjykata Europiane të Drejtave të Njerëzit, e njohur si Gjykata e Strasburgut, do duhet të ndërhyjë në një moment ku janë me mira palë në Republikën e Shqipërisë, të cilëve ju shkelet kjo e drejta e tyre për të pasur një gjykim, një vendim të formës së prerë nga sistemi gjyqësor, pra nga procesi gjyqësor, në një kohë të arsyeshme dhe në një kohë e cila është brenda disa afateve të paracaktuara në procedurë. Në gjykatën e lartë, stoku i dosjeve kap shifrën e 30.000 çështjeve ende të pagjykuara, ndërsa në gjykatën kushtetuese numërohen 115 kërkesa, kryesisht për çështje pronash. Sërish në funksion të zgjedhjeve, mazhoranca i ka kthyer syt edhe nga selia e partisë. Socialistët gjatë këtyre ditëve kanë qenë disa herë në seli, në mbledhje që vijnë edhe si një reagim ndaj afrimit të zgjedhjeve, por para tyre socialistët do të bëjnë disa ndryshime në statutin e partisë, të cilat do të prekin forumet, siç janë Fresh apo Forumi i Gruas. Për këtë të fundit, Rama kërkon shkrirjen. Ndjekim Indrit Marakun. Një grup prej 10 vetash do të përgatisin deri në mars ndryshimet që socialistët do t'i bëjnë statutit partisë së tyre. Me vendim të asamblesë, ekipi do të drejtohet nga numri 2 i partisë, sekretari i përgjithshëm Tauland Balla, dhe përbëhet nga Arben Pëllumbi, Alfred Peza, Bledi Çuçi, Blerina Gjulameti, Elisa Spiropali, Ilir Beqaj, Laer Duraj, Senida Mesi dhe Teuda Vodo. Këto ndryshime pritet të prekin mes të tjerash dhe 2 forumet e PS-s, atë të rinjve dhe forumin e grave. Fjalët e kryeministrit në mbledhjen e fundit të asamblesë japin idenë asaj që pritet të ndodhë, ku për sa i përket Freshit, Rama tha se kishte nxjerrë mësime nga protesta e studentëve. Edhe ata që ishin forumeve doktoreshët dhe të artistit thoshin nuk i duan forumet tu se ju vjen turp, thonë jemi të forumeve. Freshi nuk mund të jetë më organizata ekskluzive e Rinisë Socialiste. Freshi mund të jetë një nga organizatat. Ne do të japim mundësi të rinjve të organizohen si të duan. Ne do të japim mundësi atyre studentëve që nuk duan të merren me parti, nuk duan të merren me politikë, për qëllimet e tyre të organizohen dhe të regjistrohen si një grup interesi. Pra nesh. Funksionimi deri më tani i forumit të grave socialiste nuk i ka pëlqyer as pak kryetarit partisë, i cili vuri në pikpyetje ekzistencën e të ardhmen të vetë forumit. Forumi i Gruas e dëgjoj vetëm kur ka zgjedhje që zihen gratë me njëra tjetrën dhe nuk e shoh as ku është as çfarë bën. Nuk ka nevojë të kemi forum gruaje. Le të organizohen të gjithë si duam, pse duhet të vazhdojmë të kemi forumin e grave komuniste. Për çfarë arsye? Vetëm zihen me njëra tjetrën kur ka zgjedhje dhe bashkohen për 8 mars të bëjnë sikur shkojnë shumë mirë me njëra tjetrën dhe këtu mbaron. Për çfarë na duhet ne, forumi i grave komuniste? Vetëm për sherr. Ndërkohë që gratë kemi integruar në Partinë Socialiste, ndërkohë që gratë janë integruar në gjithë qeveritë. Ndryshimet statutore do të miratohen në Kongresin e thirrur për më 23 mars, ku pritet që socialistët të bëjnë dhe ndryshime në asamblen dhe kryesinë e partisë, pak muaj para zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Ashtu si që ishte lajmëruar, nisën rreshjet e dëborës, ndërsa temperatura pritet të ulet në orët në vijim për të shkuar deri disa gradë në zero gjatë natës. Në veri dhe jug mëngjesin e sotëm ka patur rreshje dëbore. Temperaturat e ulta dhe rreshjet e borës kanë përfshirë pjesën më të madhe të vendit këtë të njëjtë. Në qarkun e Kukësit ka patur rreshjet lehta bore dhe prezenca akulli në rrugë. Në qarkun e Dibrës ka patur rreshje të pakta dëbore si dhe pranit të ngricave në rrugë. Në qytetin e Peshkopis, prezenca e dëborës është më e vogël, ndërsa në rrethina trashësia e saj shkon deri në 30 cm. Ulja e temperaturave në -7 gradë shoqëruar me rreshje bore gjatë natës në Bulqiz,
Si pasojë e rreshjeve është vështirësuar qarkullimi për shkak të ngricave në disa rrugë rurale të njësive administrative, Trebisht, Ostren, Martanesh, Zerqan, Shupens dhe Fush Bulqiz. Probleme nga rreshjet e borës ka patur edhe në disa zona malore të Prenjasit dhe Librazhdit. Akset rrugore në Rajc, Stëblev dhe Sopot janë të kalueshme vetëm me zinxhir. Edhe në Qafthan, qarkullimi i mjeteve bëhet vetëm me zinxhir. Moti keq ka përfshirë edhe qarkun e Korçës. Të paktën në -15 gradë Celsius parashikohet të shkojnë temperaturat minimale, ndërkohë që nuk kanë munguar as ngricat dhe rreshjet e borës. Në zonën e Dardhës ka arritur trashësia maksimale e borës në gjysmë metri, ndërkohë që në Voskopoj, por edhe në zonën e Ersekës raportohen 20 cm borë. Sipas të dhënave, akset nacionale në një pjesë të tyre paraqiten me probleme. Segmenti Korçë-Dardhë, Korçë-Voskopoj, Korçë-Qafaqarit janë të kalueshëm vetëm me zinxhir, ndërkohë që pjesa tjetër e segmenteve rrugore është e hapur dhe kalohet pa problema. Rreshjet të denduara bore ka patur gjatë natës së mbrëmshme në Llogora. Trashësia e borës ka arritur deri në 20 cm, ndërkohë që automjetet lejohet të kalojnë vetëm me zinxhir. Rreshjet e borës kanë zbritur deri në lartësinë 300 metra në Gjirokastër, duke mbuluar pjesën e sipërme të qytetit dhe zonën e Dropullit. Zagoria dhe Pogoni janë të mbuluara nga bora, ndërsa qafa e Çajupit është e kalueshme me vështirësi. Krisht, ngrica do të ketë edhe në zonat bregdetare, ndërsa rreshjet e dëborës sot kanë mbuluar juglindjen dhe verilindjen e vendit. Sinoptikanët thonë se temperaturat nisin të rriten të hënën që vjen. I ftohti polar ka zbritur në të gjithë territorin e vendit tonë. Duke nisur nga mesnata e së mërkurës, temperaturat kanë rënë ndjeshëm dhe zona veriore dhe juglindore e vendit është të përfshirë nga rreshjet e dëborës dhe ngricat. Temperaturat më të ulta janë shënuar në mëngjes, ku është shënuar -7 apo 8 gradë Korça, Erseka dhe Puka me Kuksin, ndërsa maksimalja pritet të shënohet në mesditë, ku do të arrijë jo më shumë se 9 apo 10 gradë në zonat bregdetare si Saranda për shembull. Por në orët e pasdites pritet një rënje tjetër e temperaturave, sa në zonat malore ato do të zbresin në -14 gradë Celsius dhe dita e premte dhe e shtunë do të jenë edhe më të ftohta. Temperaturat në zonat malore do të shënojnë nga -13 gradë, kryesisht në Baramcur dhe në Ersek, ndërsa maksimumi në këto zona nuk do të shënojnë më shumë se 0 apo 1 gradë. Ndërsa në zonat e ulta do të shënojnë vlera negative, -1, -2 gradë do të shënojnë në zonat bregdetare, Saranda apo edhe Durrësi me Vlorën, ndërsa vlerat maksimale do të shkojnë në 7 apo 8 gradë edhe në këto zona. Temperaturat pritet të ngrihen fillimin e javës që vjen. Nga e hëna, pritet një rritje graduale e vlerave termike në të dy ekstremume, duke rikthyer vlerat normale të dimrit, ku nuk do të jenë më shumë se -5 apo -6 gradë në zonat malore dhe maksimumi në 10 apo 12 gradë në zonat e ulta. Meteorologët shpjegojnë se i ftohti i këtyre ditëve është si pasojë e masave ajrore polare që kanë prekur Ballkanin, përfshirë edhe vendin tonë. Pas festës pranë familjeve, emigrantët janë duke u larguar. Kjo është arsyeja që në portin e Durrësit, por edhe në pikat e kalimit kufitar, ka fluks në rritje. Pasi kaluan festat e fund vitit në atë dhe, shumë familje emigrantësh po kthehen në vendet e Bashkimit Evropian ku jetojnë dhe punojnë, duke shfrytzuar tragjetet e linjave detare që lidhin portin e Durrësit me portet italiane të Barit dhe Ankonës. Mbrëmjen e kaluar me 3 tragjetet e linjës më larguan afro 2000 persona, ndërsa pritet që fluksi udhëtarëve drejt Italisë të shtohet gjatë fundjavës. Pavarësisht uljes së ndjeshme të temperaturave natën e kaluar dhe në vazhdim, në grafikun e lëvizjes së tragjeteve nuk janë regjistruar vonesa, ndërsa anijet e tonazhit të vogël e të mesëm, pas paralajmërimit të autoriteteve detare, kanë marrë masat për të shmangur incidentet dhe shumë prej tyre kanë pezulluar lundrimet në pritje të përmirësimit të kushteve të motit. Gjatë muajit dhjetor, mbi 55.000 udhëtar vendase të huaj kanë lëvizur nga porti i Durrësit me tragjetet e linjave detare Bari Durrës dhe Ancona Durrës dhe kthim. Në të njëjtin muaj tragjetet transportuan drejt Durrësit edhe mbi 3500 kamion dhe trailer me mallra të ndryshëm importi për nevojat e tregut vendas. Në Sauk të Tiranës është rikonstruktuar infrastruktura në zonën e quajtur Osmanët. Kjo është ndërhyrja e parë pas 60 vitesh. Ditët e para të janarit e kanë gjetur ndryshe zonën e Saukut në Tiranë. Bashkia e ka transformuar atë duke i konsideruar vitin 2019 si viti i zonave rurale. Është zona e Saukut vjetër, rruga Osmëve, familjet vjetra tiranëse 800-900 banor,
që fillojnë vitin e ri mbar. Edhe mbar jo vetëm se ka një rrugë, por se ka një cilësi të re jetese. Ajo që ne kemi parë është magjia e punës. Ku vjet dorë dhe ku punohet, transformohet realiteti, njerëzit janë bërë më familjarë me njëri tjetrin, më bashkëpunues. Në disa vende ka tërhequr, në disa vende janë krijuar xhepa të vegjël për të mbjellë një pemë, për të vënë disa stola. Është ndoshta nisja me këmbë të mbar e vitit 2019, që në fakt do të jetë një vit i dedikuar periferive, zonave rurale dhe ato që janë periurbane. Kryetari i bashkisë i kërkoi banorëve që të ruajnë investimet që bëhen në zonat rurale. Këto investime përveç zhvillimit rrisin vlerën e pronës së banorëve. E bukura është jo vetëm magjia e punës, por magjia e Tiranës, ku një Tropojan dhe një Tepelenc apo një Kuksian dhe një Korçar ndihen njësoj të barabartë. Dhe kur vjen sinjalistika, kur vjen asfalti, kur vjen ndriçimi, kur vjen gjelbrimi, kur vjen paqet dhe stolat, secili ndihet që në këtë qytet ka të njëjtin shans për të qenë i suksesshëm si çdo kusht tjetër. Investimet e bashkisë konsistojnë në asfaltim, trotuare, kanalizime, ndriçim dhe gjelbërim. Në vitin 2004, një përplasje me armë mes disa grabitësish dhe forcave të rendit përfundoi me vrasje në një polici dhe plagosjen shumë rënd të kolegut të tij. Resmi Hasan Papaj pas plagosjes u paralizua dhe nuk mund të ecë, por ai nuk është thyer dhe vijon të punojë në Policinë Rrugore të Tiranës vullnetarisht. Ndjekim Eni Ferhatin. Një 24 maj i largët i vitit 2004 ishte dita që i ndryshoi jetën përgjithmonë efektivit e policisë rrugore, Resmi Hasan Papaj. Ai nuk e dinte se atë mbrëmje në krye të detyrës do përballej me krimin, pasojat ishin teje të rënda. Nga shkëmbimi i zjarrit me agresorët gjatë ndalimit të një makine të vjedhur, Resmiu vetë do mbetej i paralizuar, ndërsa kolegu i tij në shërbim, Allaman Dervishi, fatkeqësisht nuk i mbijetoi dot plagëve të marra. Historia është një histori shumë e dhimbshme, të jam i sinqert, është shumë e dhimbshme, është shumë e vështirë të dalësh një natë nga shtëpia dhe të shkosh për në punë dhe të kthehesh në gjendje siç jam kthyer unë, siç është kthyer për fat keq kolegu im që ka humbur jetën edhe ai në krye të detyrës. Është një histori shumë e dhimbshme. Por jam detyruar që të ecim përpara, jam detyruar që të përshtatem me këtë mundësi që kam pas. Nga ngjarja sot kanë kaluar plot 14 vite. Këto janë trauma të rënda, dhe është shumë e vështirë, shumë njerëz nuk e përballojnë dot. Unë jam munduar me forca e mia, me ndihmën e familjes, me ndihmën e kolegëve që i falenderoj sepse kam pas që nga momenti ndodhjes ngjarjes sime deri sot një mbështetje shumë fuqishme, pa përjashtim nga gjithë efektivat e policisë, sidomos policisë rrugore. Pasioni për policinë ka bërë që Resmiu mos ta harrojë misionin për të cilin dikur u betua. Sot ai ndihmon vullnetarisht çdo ditë për rreth 3 orë kolegët e tij të kartotekës në Policinë Rrugore të Tiranës. Të jam i sinqert për te gjendjes që jam, për te problematikës që kam, për te kufizimeve që kam, ndjem pjesë aktive, ndjem e integruar dhe të jam e sinqert kam gjetur një ambient shumë të ngrohtë këtu nga gjithë kolegët, nga gjithë drejtuesët e policisë. Ndjem mirë. Policia e shtetit numëron 200 efektiv të rënë në krye të detyrës, ndërsa Resmi Hasan Papaj mund të cilësohet dëshmori i gjallë i uniformave blu. Në Francë është arrestuar kreu i protestuesve Jelek Verdh, ai është një kamionist i cili u kap me një armë, një shkop i cilësuar si armë kategorisë D. Policia franceze ka vënë në prangërin prej liderëve kryesor të protestuesve Jelek Verdh, Eric Drouet, me pretendimin e organizimit të një tubimi të pa autorizuar. Zyrtarët vendas po marrin një qasje më të ashpër në përpjekjet për të fashitur demonstratat, por me ndalimin e kamionistit, qeveria akuzohet se është duke i hedhur benzinë zjarrit,
Droje përballet dhe me një proces gjyqësor për mbajtjen e një arme të kategorisë D, për shkak se gjatë një proteste të mëparshme ju gjet me vete një shkop druri. I riu ndalua mbrëmjen e së mërkurës, ndërsa i drejtohej Champs-Élysées, ku e priste një grup demonstruesish të tjerë. Ata pretendojnë se ishin mbledhur vetëm për të ndezur qirinj për personat e plagosur në protesta, apo të vrarë në aksidente automobilistike, gjatë trazirave 6 javore që nisën në muajin nëntor, si revolt kundër taksës së karburantit, por u shndruan më pas në lëvizje kundër presidentit Emmanuel Macron dhe politikave të tij që shihen si favorizuese për të varfrit. Avokati Drue e cilsoi arrestimin si të pajustifikuar dhe krejtësisht arbitrar. Disa thonë se prangosja do ta shndrojë atë në një lloj martiri dhe se ka për ta forcuar qëndresën e tubuesve. Që prej 17 nëntorit protestuesit që e marrin emrin nga jelekët e tyre fluoreshent kanë zhvilluar rregullisht demonstrata për të cilat nuk është kërkuar leja e autoriteteve.